السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال من دريمي تقون الله فاچا دا مشيرا چوشين محمد عليه السلام فاميليا شكرا تي دي جيدا تان چندیکن روغن تي درين تي تن ايجوكيمي në organizim të shoqatës qytetare Klubi Studentor, kemi nderin të prezantojmë këtë ligjëra me emër pengesën në rrugën e uzimin të hoxha i nderuar Hoxha Sadullah Bajrami nga Kumanova. Ju njoftem se edhe ju do mund të inkuadroheni në këtë tribunë në përmjet pjedjeve të tuaj dhe cilë do të parashtrohen në pas përfundimi të ligjëratës, pa mos të vënua shumë lusim hoxhën tonë të në fjallë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد. والله إذا تندرشم لسم الله سبحانه وتعالى كما كتبهم سفاري الله تيتك ناتر مني جيدا شتم شري زي راسم تتا برهاي لموين شين ترمزان دكدوت الله سبحانه وتعالى تجيث أتا إبادية تتسلت لك منسو الله تيابوهم الله تفرنان اتمو تان تتسلت سكان فاس منثي من أشترون كتبادت Inshallah Allah prej se vafë ata nuk i ndar. Ato që kanë shku në akhirat, Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala, ata të gjithë i më shiron. Ne Inshallah dhe t'i thëjmë disa fjallë rrëth temës të cila është paralajmëru me titullin pëngesat në rrugën e udhëzimit. Së pari Allah subhanahu wa ta'ala, Kurani Kerim në banë me dije se Allahu nuk ka nevoj për ibadetin tonë. Gjënjë musliman dhe gjdo rëb i Allahu duen të din dhe tjetë i bindur se Allahu nuk ka nevoj që ne të adhërojmë atë. Mirë po Allahu na ka urnu që të adhërojmë atë që të fitojmë mëshirën e ti. Do të thotë, ne jemi ata të cilët kemi nevoj për Allahu, me gjithat që Allahu në ibadetin ton që të kushtojmë Allahu. Allahu natën dhe ditën në thërët dhe thotë, ja e juhalladhina amenu استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. ويوشكني بسو الله يثارت جث أتا تسلت يان دكلاروش الله أشنيا كميرتون أدرين يثارت جث أتا تسلت دشيرون تيين بسوس بين أميري صلى الله عليه وسلم فرجد نفتيس صلى الله كثارت كثيتون تجال të qëtë të ishijoni ambëlsirë dhe të jetoni të lumë të në dënja dhe në akhirat. Allahu nuk ka nevoj për ibadetin to, mirë po ne kemi nevojmë që të jetojmë të lumë tër dhe të gjallë. Allahu thënë Kurani Kerim në suratu An-Nisa, thë wa ma jef'alu Allahu bi adhabikum, in shakertum wa amantum, wa kan Allahu shakiran alima. Qka banë Allahu, qka ka nevoj Allahu që të dënon, nëse ju Allahun e falemdroni, dhe nëse ju Allahun subhanu ta'ala besoni. Wa kan Allahu shakiran alima, Allahu ash i falemderum para se ne ta falemdroj. Allahu ash i madhrum para se ne ta madhroj. Tha Allahu në suratu Zumer, in takfuru fa inna Allahe ghaniyun ankum wala yardali ibadil kufr. Tha o ju besimtar, o ju rabte Allahu,
nëse ju ja këtheni shpinë në dinën të Allah, nëse ju nuk e madhroni dhe falemdroni Allahun së fënëtala, Allahu ash i pasur dhe i falemderum, Allahu ash i madhrum para se ne ta madhroj, o ala i ardali i badil kofër. Me gjitha ta, ligji Allah, regulori Allah, haki dhe vërtetën Allah o thëtë, se Allahu nuk ash i knaqëm që ne ti bojmë ati i kofër. Wa in të shkuru jardahu lekum, wa la të ziru vaziratum vizra ukhra, thumme ila rabbikum të rgjaun, thumme ila rabbikum mërgjukum, fe ju nebbiukum bima kuntum të amelun. Tha e nëse ju e falem droni ata, Allahu ash i knaqër me i badetin dhe adhurimin që ja kushtoni Allahu subhanu ta'ala. Allahu ash a i cili shpërblen për gjitha ata të cilën e bani për Allahu subhanu ta'ala. Allahu për të na i letu rrugët e i badetit, për të na i letu rrugët e udhëzimit, na ka dërgu për nga merë. Edhe ki për nga merë i Allahu, ka arë deri sa ka qenë maj kujdeshëm për ne, se sa ne për vetën tonë. Dhe këta, me fjallën e Allahu, që Allahu subhanahu wa ta'ala thënë Kurani Kerim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alej, ma nittum harisun alejkum, bil mu'minin raufur rahim. Ka u ka arë, mesin e ju për nga merë i Allahu, cëli ash i kujdeshëm dhe i dhimshëm për ju, ash i kujdeshëm për ju, ma shumë se sa ne për vetën tonë. Kështu Allahu subhanahu wa ta'ala, nimetet, begatit, të mirat, i bjen një pas një, deri sa ne të jemi, ata mirë njës ndaj këtinve të mira që Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala që e ka që, Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala, thot në surat u shura, istajibu li rabbikum, min qabli e jëtje jaumun, la maradda lehu min Allah, ma lekum min melgjain jaume idhin, wa ma lekum min nëkir. O ju besimtar, për gjithë një ftesës Allah, për gjithë një thirës Allah, para se të vjen një ditë që nuk ka këthim, para se të vjen një ditë që nuk ka strehim, po strehimin në njëhijen e arshit Allah, po strehimit e Allah, për këtë arsije, s'ka kënajtësi me madhe, se si të përgjigjë miftesës Allah, nëse i përgjigjë miftesës Allah, do të jem të lumë të ndënja dhe në akhirat. Allah u thënë Kurani Kerim në suratul Araf, walau anna ahlu l'kura, walau anna ahlu l'kura, amenu, wattakau, le fetahna alejhim, barakatim min assema, wal ard, walakin këdhebu, fa khadnahum bima kanu jeksibun. Tha si kur banor të fshatra, ti nështrohen dhe ti përgjigjen ftesës Allah, qka kish bo Allah me to? Thot Allah, do t'ja kish mi hap, do t'ja kish mi hap dirt e bereqetit prej qeli dhe tokës, do t'kish të shbërzhvip Allah u mëshirë prej qeli, do t'kish të dhonë bereqet dhe toka, do t'ja kish ndi vetën ton më të lumë të lau me dhau, do t'kish të jetu në turi, edhe kojshia me kojshien, do t'kish qenë më i lumë të. Mirë po, ajo e cila e boni që Allah usë për në ta, ta ngrit bereqetin, ash vepra të tona, pra trasmeton Ibn Qayyim Jauzi cili të regon, thot një dit prej ditve kam qëllu me një rrug, edhe duke hec me një rrug, duke hec me një rrug, ta e kam di një zhurm prej një shtëpi po del, ta prita pak, ta dul një gjallë duke qaj, nana i mshon të mbas, e a i dul pej derës, nana e përflasi derën dhe qiti jashtë. Qka ndodhi me gjallë? Tha shkoj 100 metra apo 200 metra larë. E pas taj e pas e kona kërkush si banë. E pas e non dhe bab dhe prind i ati kërkush nuk banë. Tha u këti prapë. Erte dera, e pas derën bilë. Tha ullë të pragi, deri sa e zëgjumi. Pas një kohë nana dull dhe e pas gjallin e vetë. Ata që i para disa minutave pa të dëbu. Ata që i para disa minute e pas nëzirë për shtëpit, e pat e dera, nana se në majti vetën, e përqafon gjalli dhe janisi me qaj dhe tha, o biri jem, nanës jam kriju, une ti e me të përdon, o biri jem, une jam nana i të për ti e që jam mundu, o biri jem, une Allahu më ka që më shirë që me datë, dhe prajote, sjeljet e tua e banën që të dëboj dhe të njeri për shpijet, Për këtë arsije për nga meri sasëm ka thonë, Lëllahu, arhamu bi ibadi, minë lëvalidët i bi valediha. Allahu, ash maj më shirëshëm për opteve, se sa nana për fmiteve. Transmetohet nga jëngru e pëseleve, që e ka në qujtë umë harun,
e ta koj një dhejetar dhe i ta, oj në ona Haruni, ta me talon gjallin tam ditën e gjikimit, mes gjennetit dhe gjennemit, ku e kishe që u gjallin tam, ta dijet se ku e kishe që u në gjennet, ta Allah, ash ma i mërshirë shëm për op të vet, se sa nona për fmi të vet, mirë po veprat e tona, mos njofja e jon Allah, e ka bon që Allah, ta ngrit bereqetin, pereqetin prej mesit ton, mos adhunimi dhe mos falemndrimi, mos uzimin rrugën e drejt, e ka bon që ne të shmangemi të largomi prej rahmetit Allahu së përnëta, nga që Allahu i thëret gjitha ta që dojnë gjennet dhe thot, Wallahu, jedu ila dari selam, wa jehdi me jesha, ila siratin mustaqim, Allahu jufton të gjithë dhe në gjennet, a i cili don të jetë, misafiri Allahu në gjennet Allahu, e ka hap derën dhe kononkin për të gjithë, pra urna, Allahu të thërë në gjennet, transmitohet me një hadith të vërtet, thot për nga meri sallallajsem, isha duke fjetë, merë Gjibrili a.s. dhe Mikaili, edhe Mikaili a.s. pitho Gjibrilit, a ke do një shembol për këtë njeri, ta une i ndëgjojshna, mirë po dhije se andrët e për nga merve janë shpalje, dhe kër i kanë po, andrët i kanë po shumë qarta, ta i tha Mikaili a.s. a ke ndo një shembol për këtë njeri, dhe për atë mision që ka anë këtë dënjo, Gjibrili a.s. ta po, shembli këti njeri, asi kur shembli i një mbreti, që e ka ndërtu një palat, në atë palat e ka maru një dhomë të bukur, në atë dhomë e ka shtru një sofër të madhe, pastaj e ka dërgu ki mbret një njeri, që i me iftu gjitha ta të cilët dëshirojnë të marin pjesë në këtë sofër, tha mbreti ash Allah, palati ash gjenneti Allah, sofra sofra e gjennetit, a i cili ifton njerëzit dhe i thërët, ash Muhammedi a.s. apo ash ki njeri, pra kejt do t'hin gjennet, vetëm ata të cilët zdojnë, ashtu si shka thonë për nga meri sasem, tha nja Rasulallah, kush janë ata të cilët nuk dëshirojnë të hinë në gjennet, tha ato që i përgjigjen ftesës së Muhammedit a.s. janë ata që e dojnë gjennetin Allah, ato që i mbrafë, ato që i zdojnë me ndëgju, ato që janë zanë këtë dunja, s'ka në vakt me ndëgju Allah, s'ka në vakt me ndëgju për nga meri sasem, janë ata të cilët dëshmojnë me veprat e tyre, se nuk e dëshirojnë gjennetin Allah. Pse more vëlla, nuk dëshiron që Allahu të falë, nëse dëshiron ti që Allahu të pastronë, prej mëkate e përgjigju, ftesës e Allahu, që Allahu thënë Kurani Kerim në suratu l-Ahqa, ja kaumena, e gjibu da'i Allah, wa aminu bih, jaghfir lakum min dhunubikum, ta oju, oju që thëritni, përgjigju një ftesës e për nga merit a.s. përgjigju e të dërguarve të Allah, edhe besoni ata, jaghfir lakum min dhunubikum, wa ju gjirkum min adhabin elim, ta Allah ju pasron prej gjunave, edhe ju run prej dënimit të dhemshëm, wa men la ju gjib da'i Allah, felejse bi muqjizin fil ard, wa lejse lehu min dunhi eulia, ula i kefi dhalalim mubim, a i cili nuk i përgjigjet këta i ftese, a i cili nuk i përgjigjet këta i ftese, tha nuk ka mundësi me i hikë Allah, dhe nuk ka mundësi me i hikë dënimit Allah, këto janë ata të cilët e kanë humbën rrugën Allah, pra Allah i dashë musliman, duhet gjithë qirëshqit e përgjigjet, ftesës Allah dhe ftesës për nga meri sasem, kja është Allah që të ka begatu, me shumë një mete, që Allah të në Kurani Kerim, wa in të uddu, Ni'met Allahi, la të hsuha, nëse përpish një veçmi nëmru të mirët e Allah, s'keni mundësi me i dalë në fund, pra a asa nuk ash Allah, që e meriton na, që një ditë të thojmë, o Zot i madhë, ti e aj Zotria jorë, ne jenë arop të tu të cilët, ti e i vetëmi që e meriton, ti e më të përru, ti e vetëmi që e meriton, vetëm ti e më të adhuru, ti e aj i cili, nëse në nështromu na ti e, do të jetojmë të lumëtër edhe do të jetojmë të lirë. Sa njerës të cilët sot, ato të cilët e kanë haru Allah, ato mendojnë se janë të lirë, a faktikisht ato janë të rëbëru. Parasije se kër ifton namaz, thot kështu janis namazit, amo drejtoris për mlenë. Kër ifton ti namaz, thot kështu janis namazit, amo nuse së mjapin pastaj. Kështu e bon këta, amo përshka kësaj, valë.
kjera bikujnë është, a val a ende ki me ndonë se a robi Allahu subhanu wa ta'ala, apo ki me ndonë se është robi që tërkuj, apo ki prit një dit që takohet me Allahun s'pana ta, që pas taj nuk ka këthim. Transmeton në tregon një njari, tre të ri të cilët, në transmetojnë kënë njari dhe në tregoj, kur i kanë pyth se si një uzu dhe si e kini gjetë rrugën e uzimit, thot kemi qenë trashok, kemi qenë trashok dhe kemi qenë shumë të dashur, s'kemi lonë haram pa e bon, tanë natën në përkafiqe dhe kafe kemi kalu, thot një natë prej dinadë, kemi pas një takim jashtë vendit, jashtë qitetit, kemi dalë mirë po ushqim kishmi arru me morë, pa kur mri në maqe, pa pas taj na u kujtu se ushqimin e kemi lonë në shtëpi, ta njani prej shokve tonë, njani prej shokve tonë, ta mërë veturën, edhe me shkuën me morë ushqimin, pritëm një orë, pritëm di orë dhe tri orë s'po këtherë, di orë kër u bon ora vetë e natës, ta u bona shumë mëra, pritë edhe një orë, edhe mora veturën time, me shku me kërku këtë shokin temë, ta në gjithë strogët, peshof një veturë, po kalët zarë mi ma, kam shpejtu dhe jam afru, ta kur peshëkjoj, ja praki a shokim, i cili pat shku me morë ushqimin, i e kishte gjithë gjisa e trupit, ta ka pa me ndirë, shka me ndirë, ta gjisa ishte ndirë, a i po bërtet dhe po thot, zjarri, zjarri, pi tham valë, shka ke, a thot njeri unë, si kam ju përgji, pi tham kujnë e ke mu përgji, thot Allahut, Allahut, shka kam i thonë Allahut, valë Allahut, për shka në ka kriju, thom preki fort zemër, e mora me qunë spital, shka me thonë, tha vetëm thojke, shka ti tham Allahut, Çka ti tham Allahu që më ka begatu, çka ti tham Allahu që më ka zbukuru, çka ti tham Allahu që më ka posoru, e unë e për ta s'jam kujtu, kështu e da prej kaj dënjon, kirast keqi në o zumë dhe e gjetëm rrugën e Allah, vallaj dashë musliman, a e prit ti një rast që ndodhe me ti, apo e prit me shokin tanë, mirë po a ke garon, se do të ndodhe me shokin tanë, apo ti do t'jesh viktim, a e din se si qko ishte Allah, pas taj nuk ka këtim, pa këtë janë të mirët e Allah, që Allah u ka thonë Kurani Kerim, hel gjëza u l'ihsani illa l'ihsan, e mira, a i takon të këthejt me gjithë shtjetër, vetëm se me mirë, transmiton Imam Tirmidhiu dhe Hakimi, nga e Burejra, Sheikh Albani e ka bon hadithin e vërtet, ndëgjë Allah i dashë musliman, që qëndrojsh për para vetës tonë, mos manit e nefësi dhe shejtonë, dhe mos tohe se ka vakt për ti, po ti do të qëndrojsh një ditë për Allahut gabitur, thot Ibni Kajm Gjozi, do e mos muslimoni, ka me qëndru për Allahut gabitur, a i cili nuk qëndron namaz këtë dunjo gabitur, ka me qëndru 50.000 vjetë për Allahut gabitur, e Allahut do t'i pyte për të mirat që i ka shiun këtë dunjo, ka thonë Allahut në Kurani Kerim, thumme le tus elunne, jau me idhin anin naim, ditën e gjikimit për kejt këto të mira kini mu pit ndoshta njoni prej neve thot une s'kam shumë të mira ndëgjo këtë hadith që për nga meri thasem thot au inna awale ma jus elu anhu l'abdu jau me l'kijame për dhe efrën e par prej një metëve që pyten ditën e gjikimit njeri Allah i thot o filan asë kam voç nosh asë kam dhuru shëndet dhe pyte e dit tha Elem nusahi leke gjismeke, wa nurvijeke minel ma il barit, tha edhe atë kena dhon me pi ujtë e frez. Laj dashë musliman, nëse pyte është ti për këtë gotë ujtë që e pim, për Allah ti që e ki pi që ka ki bon për ta, ti që këtë shëndet që Allah ta ka dhëru, a me ndonë se s'keje mu pi, për këtë asie, do me thonë jeto me realitet, me jeto me dëvërtetë, Mos manit e shejtoni edhe me thonë, po mu e Allah kur gjansu më ka dhonë, për këtë një artie, një fukara kishte dalë, të dera gjamiës dhe i thot gjemotit, o ju gjemot, zgjatë në një dorën, ndimoni, se s'keni fukara njeri mas mal se unë, u afru një djetar dhe i tha etka, afro, tha ti e fukara e ma i man këtë vend, tha po, tha unë e po t'i jep 10.000 euro, dhe qatësinin e gjatë ma jep, Tha smoj me ta dhonë, tha 20.000, tha smoj, 50.000, smoj, tha hiqë sa mos e zgjatë se së te japë zini, tha minë regullë, tha pebojnë me një gjishtë,
ma jap një gjithë, thasë moj. Ta po mirë ka omën po ta marë një onë, thasë moj. Ta po ti kanë shë pasani, qa ki dalë ti me lipë kur je pasani, par këtë asi i laj dashë musliman. Ti je pasani, mirë po ato që janë në kolla ti je, ta kanë bon se ti fukaraj mabë. Ta kanë mësu gjohën me thonë skena, ska, ska, kurse ti shumë ke. Për këtë arsye kanë thonë dietar të islam, shëndeti, shëndeti, ash kapela e mbretit, mbi kokat e atinve të shëndosh, këta nuk e jeton, dhe nuk e shep, vetëm ai cili ash i smut. Ai e din vlerën e shëndetit, ai që ash i shtrim spital, ai e din vlerën e shëndetit, për ata Allah i dashë musliman, nëse don me ja dit ti këtë vlerë, dhe nëse don me ju përgjit fesës Allah, vizitoj spitalit, vizitoj të smu, shifi, ato në moshën tone, 4 vjetë ka njerës të cilët, si janë rëtullu me një kra, ka njerës të cilët 10 vjetë i bojnë spital, ala, rezët e dilit si kanë pa, ka njerës të shrim me vite, ka njerës si s'kanë bo 5 minuta gjumë natën për dhimëta, Allahu këto kejtë ti ka dhonë, ata konë ti pastaj Allahu në tanë naru, asësi, përgat në transmiton imam Hakimi Mustadrekin e ti, përgat adit, Shejk Albani ka thonë, se adithi është i vërtet, transmiton nga Ubej ibn Ka'b, që për nga Meri Sosem ka thonë, men khafe edlegj, wa men edlegje belag al menzil, ala inne sillat Allahi jel ghalje, ala inne sillat Allahi jel gjenne, aj që frigët, janë një spiherët me punu, aj që frigët, janë një spiherët mu pregadit, e aj që njësët herët, më rrinë herët në shtëpi, ka thonë dine se artikulli Allah është i shtrejt, e artikulli Allah a gjenneti Allah. Pra Allah i dashë musliman, qëndro me realitetin dhe nëse donë, ti Allah të donë, nëse donë dhe të bash i dashur dhe të njërë, përgjigju ftesës dhe thirjes Allah, transmiton të ubeni i cili thot, nëse një ropë Allah e donë, i thot Gjibrilit a.s. Unë e filonin pedu duje, tha kur ta donë Gjibrili, ato që e bartin arshën e Allah o tëtë me lache, tha dhe ato ja fillojnë me dash, pasta i dhe me lache dhe dojnë, ja fillojnë dhe njerëzit me dash dunja, dhe tha për nga meritasem, ke kështu Allah o ka thonë kuran i kerim, inë në ledhina amenu, wa amilu salihati, se je gjallu lehumur rahmanu vudda, ato që i besojnë, dhe projnë dhe pra të mira, Allah o ka mi dhuru dashuri, Allah o ka mi bo që njërës ato mi dash, aje interesu më Allah me dash, aje interesu kojshit e tu me dash, aje interesu më familja jote me dash, përgjigju, ftesës a Allah së për në ta, kurse nëse Allah nuk e don një rob, i thot Gjibrilit filonin si jam të e dash, mos e du, se do Gjibrilit, se dojnë me lachet, dhe nuk do të dojnë edhe njërës, transmitot me një rivajt për ben Israilve, e kanë pyth shejtoni dhe i kanë thonë, a kanë dodh me tije, që e ki dash dikan, edhe me qenë se e ki pas armik. A e ka e ki e dhe një armik që e ki dash të të po. Armikun tim të cilin e kam dash, ka qenë Musaj a.s. Gëse Allah ka thonë Kurani Kerim, wa elkajtu alejke me habbetën minni. Ka thonë ja Musa, unë e tije të kam bo të dashër, sa s'kam pas qare për e dashë. Se Allah subhane wa tala ka thonë me dashë. Ndë gjë gjithashtu, në të rikull kebir që transmitohet me një ndodhi se si njërë të cilët kanë folë për Allah, kanë vepru për Allah, si Allah i ka bo ato të dashur, transmitohet nga Ibni Hubejra. Ibni Hubejra ka qenë kone Jezid Ibni Abdul Melik. Jezid Ibni Abdul Melik, kur ka qenë prisi muslimanëve në Sham, e ka që përgjegjë të Kufës dhe Bastës Ibni Hubejra. Edhe seher Jezid Ibni Abdul Melik i dërgoj ke letër Ibni Hubejrës që të vepron një vepër, e këdë njëherë ndodhë se që i urnojke me bodë dhe një punë që Allahu nuk a razi. Pra ta Ibni Hubejrës që ka bante, kur i vind të letra për Jezid Ibni Abdul Melik, i kishtë di djetartë famshëm që u frikshin Allahu të asaj kohë. Ato kanë qenë Imam Shaabiu dhe Hasan el Basriu. Këto kanë qenë djetarë të mëdhej në kohën e Ibni Hubejra. Edhe këto ullëshin me këta dhe u konsultasht. Transmeton këtë njarje, kur jarë letra për Jezid Ibni Abdul Melik, me vepru një vepër që Allahu nuk a razi. Edhe tregon Shaabiu thot, shkova une bashkë me Hasan el Basri.
Tha mu drejtoj Ibn Hubejra dhe mpiti qka po thuja shabi, tha une fillova mi dhonë fetfa si burë. Tha fillova me i dhonë fetfa si burë, pak me jazbut dhe emrë, pak mos me largu, me si më bo pak ma tolerantë. Tha Hasan el Basriu po heshtë edhe s'po folë. Tha kure krita unë, tha Ibn Hubejra ju drejtu Hasan el Basriu dhe i tha, teja Hasan el Basri qka po thu. Ndë gjo, qka i tha Hasan el Basriu, Ibn Hubejra. Tha Ibn Hubejra, khafillahe fi jezid, wala të khaf jezid e fillah. Tha Ibn Hubejra, ke friga Allahun edhe për jezidin, e mos ju tur jezidit, mos ju frik jezidit nisabin Allah. Wa alam, أن الله عز وجل يمنعك من يزيد وأن يزيد لا يمنعك من الله ذا دية سالله ترو كافجي متروي تبشير دامي يزيد الله كافجي متنبروي تبشير تيزيد أيزيد سكامون تي متنبروي تبشير دامي الله فيا ابن هبيرة إنه يوشك أن ينزل بك ملك غليظ شديد لا يعصي الله ما أمره فيزيلك عن سريرك وينقلك من ساعة قصرك إلى ضيق قبرك فيا ابن هبيرة دجا فقام سين شكت ممان متارني ملاك فتشن فريانة الله سيورذنا الله نكثا dhe të banë ti e pin palatin e jezidit edhe në qonë varin tanë. Ka mundësi, jezidit s'ka mundësi me nalë këta. Pasaj tha, hajthu la të gjithë hunake, jezidun wa innama të gjithu amelet e ledhi khalef të fi rabbe jezid. Tha atë pasaj kje me gjithë në varë, s'kje me gjithë jezidin, po kje me gjithë punën tane që e kingu jezidin e kisijen urdhin e Allahut jezidit. Ja Ibn Hubejra, tha Ibn Hubejra, inneke inteku me Allah, wa fi taati, je këfi ke ba iqatu jezid. Tha si tishe me Allah, si tishe me Allah, dhe si ta respektojsh Allah, Allahut mjafton për sherin e jezidit dhe qkiven për ati. Wa inteku me jezid, fi ma'siyatillah, fe inna Allah je kiluke ila jezid. A nëse je me jezidin edhe e kundështon Allahun, tha Allahu të lemtëna me jezidin, e jezidi s'ka mundësi me që pëdu pe i dënimi. Transmeton Shabiu, tha këto fjallja, tha filloj Ibn Hubejra me nderu Hasan el Basriun më shumë se mu. Tha pastaj dul Shabiu dhe Hasan el Basriu, tha shkum më një gjami. E njerës po pisin dhe thanë, si ka lutë Ibn Hubejra? Tha u drejtu Shabiu dhe i tha, o gjemotin dërshë, kush mundet, mi dhonë për parësi Allah, në gjdo vend që jetë, tha le ta vepronë. Kush ka mundësi, mi dhonë për parësi knajtësis Allah, tha le të vepronë. Tha une Shabiu, hinëm të Ibn Hubejra, tha vallaj që të fjallë, që i ka thonë, Hasan e Basriu edhe une dishnë me a thonë. Mirë po unë e këshira pak me knaq Ibn Hubejrën, e Hasan el Basriu këshiri me knaq Allah. Qka u bo në fund? Tha Allah e boni që i mu e më largoj për Ibn Hubejrën, e Hasan el Basriu në e afroj. Pra knajtësia, nëse arrit knajtësia në Allah, nëse Allah t'ja plëtson dëshiren, ash Allahu subhanahu ta'ala, ai cili t'afron dhe ai i cili të ban të dashur dhe të njerë. Knaqe Allah, Allah do të knaqe dhe me njërë. Për këtë arsye, mos mashtron mëshira Allah, mos mashtroje urtësitë e Allah, mos mashtron se Allah së përnëtarë se të ka dënu. Transmeton Hasan el Basriu i cili thotë, ashtë disa njërë të cilët kanë jetu në këtë dunjohë edhe kanë dalë prej kësaj dunjohë me gjunohë pa bo të ube, pa u pëndu të Allah. Dhe kanë thonë, Allah falë shumë. Kanë thonë, na kena mendim të mirë ndaj Allahu, se Allahu nuk na korrit dhe Allahu nuk na mposh. Tha mu pas mendim të mirë ndaj Allahu, ato do të ishin që kishin vepru diçka për Allahu. Po ato
janë të cilët kanë mendu mirë në Allah, se me pas mendu ti mirë për Allah, pse s'ki po për Allah? Me mendu se Allah është për blenë ma shumë se çdo kush, pas ta ja kishe me ne në kërë shpinës dhe mos me bon kur gjonë për Allah, pra ata disa djetarë islam kanë thonë, që di me ropë të Allah, Allah u ka taktu 3 dirhem, 3 denar, me çmim, me vlerë, 3 dirhemve, vje dhe diçka pra e do, Allah u e pra, thot ai cili ka pru litë, që me pra e dorën, edhe hiç mos më jodhim robive që ka vjerë, qish po kanë garonë sa to, me dalë për Allah, se Allah u ka mi shpëtu bizjarmi, i shpëtan Allah, atë ditë ato, kër të veproj, për Allah, subhanët ta, pra kjo dunjo, me gjithë mira që i posedon, në krasim me gjennetin nuk ka krasim, mos mashtron, do me thonë të mira të këtoj dunjo, parasije se kejtë këtoj të atësi dhe lumëturi, që i përjeton, vetëm ku ta prek zjarëmin e gjenemit, kejtë kje me arru, transmeton, hadith imam muslimi, Ahmedi dhe Nesaiu, nga Enes ibn Malik, thot për nga Meri Sasem, ditën e gjikimit vjen një njeri, i cili ka qenë njeri u ma i lumëtën këtë dënja, cili aknoq ma shumë këtë dënja, edhe vetëm e prek gjarëmi gjenemi, ashtë banor për i banorë gjenemi, dhe Allah i pyth këta dhe i thot, o ti filan, a kishë ju dhe një lumëturin këtë dënja kër ki qenë? Thot ja, jara, jo, o zot ima, unë e zdik në i ti kur njëtën temë, ta ndësa a i cili a banori gjennetit, a i cili ka mundu, ka vujnë këtë dënjo ma shumë, a i cili asnit mirë këtë dënjo se ka shiju, a i cili ka vujnë ma shumë prej gjithë, mirë po banori gjennet, ta vetëm ku të hinje pak në gjennet, vetëm ku të nohat erën e gjennetit, i thotë Allah, ti a ki pas dhe një brengë dhe një herë njëtën tonë, thotë kur, ja rap, kur, për këtë asie, Allah subhanu e ta, në afton gjithve që ti përgjigje, këte esës a Allah së për në ta, para se me arë një ditë si nuk ka këtim, Allah të thangë kërani kërim, hëtëa i dha gja e hadekumul mau, kala rabbi rgjion, lalli amelu salihan fi ima të rak, kella, inëha kelimetun hua ka iluha, wa min waraihim, berdhekun ila jomi ju bathun, tha ku të vene vdekja, pas taj, ato i drejtojnë Allah dhe i thoj, o zot imam, në le dhe disa dirë, o zot imam, kjo qenë karalitet, në le në që të punoj, edhe të mundoj, edhe të pregaditemi edhe për një dirë, mirë po Allah së përnëta e thot, Allah së përnëta e thot, këto janë fjallë që nuk pranohen të Allah, kjo është fjallë të cilën Allah, thot, a nuk ja kena zgjat imrina, a së kam bo me jetu 50 vjetë dhe 60 vjetë, a nuk kam bo ti e që të shumë me ndëgju, a sa kam mundcu ti e me ndëgju dhe me ledzu, pse ti e ki pritë që atë ditë, këtë vejnë e me laqa e vdekës mi thonë, o zotë lem edhe një ditë, a dinë se Allah, edhe me të lonë disa ditë, ti prapë qaj dhe tishe, a nuk kam ndonë këtë dënja, a i konë rëzi, a ki bo një ndeshje të cilët, a pritë me vdek dhe i njallë, prapë ti e ki vazhdu rrugën që e ki lonë, pra të Allah u ka thonë, Allah së përnë ta ka thonë Kurani Kerim, edhe mi këthi ato, edhe mi këthi edhe njerë, do të vazhdojnë atë rrugë që e kilonë, nëse do një jetë lumëtër, nëse do një jetë me jetu që i shdojnë Allah, me qenë i lumëtër në dënjo dhe në akhire, për arsijë e se vetëm ata të cilët, jetojnë për Allah në janë të lumëtër në këtë dënjo, një automjet i cilë është bon, për me hecë mbi asfal, që të mërmenjë, a ka mundësi a i me shku në parara? Një tren i cili, a ndërtu me hetë në bidi bina, me mor ata me që në përmal a hetë? A një e cila është ndërtu me hetë në bi unë? A hetë ajo në bigur? Jo normal. Kejtë jenat mendimit jo normal. Allah ka kriju ti e me hetë me Kur'an. Nëse nuk hetë me Kur'an, ti e duke hetë në parara. Ti nëse nuk hetë me sunat, ti e duhet në përmal, për këtë asije nuk ka mundësi me pas, njeri të lumëtën këtë dunja, edhe nuk ka mundësi me qenë, i knaqën në akhirat nëse si jeton që ishdo në Allah së në ta, a ila ja alemu men khala, wa ua latifu l'khabir, Allahu a nuk dinë se shka ka kriju, a jash që nuk im shefët asti a asgjon, a i që ka zripër, të ka kriju dhe të ka që katolog, nëse s'punon me qëta, ti shpejt kje me devalvu dhe kje mu gje, për këtë asie, ti në shtroj Allah,
Përgjigju ftesës e Allahut, nëse don të jesh i lumtur, të jetosh i lumtur në këtë dunjë dhe të jetosh i lumtur në ahiret. Dosha shumë të rinj thoj, motin dërmend e kam mullzu, e kam dërmend Allahu subhanahu wa taala më përgjigj. E kam dërmend unë rrugën e Allahut me ngjek. Mirë po i kam disa problem, i kam disa pengesa, në am pikat shkurta, e po më tarsish me mundal, me këto pengesa të cilët e mundojnë vëllahun tonë, në mënirë që t'janë gjesë mi dorën edhe ati, parasijës e me islam, e kena përbëgjë dhe obligim, që t'ja dojmë vëllahut tonë, ata që jetë dojmë për vetë, a kipit vetën tonë e dënja, pse këto tri organizojnë tribuna, pse këto gjallar mundojnë ka shumë me tregu, atë ka shku ndër një men, pse këto shpërndojnë fletushka, atë ka shku ndër men, pse këto thërasin niftara, pse dhe kështu, atë ka shku me pit vetën tonë, a din përgjigja qka, parasije se ato dojnë gjennet edhe për tije si për vetë, vishë për këta, la nuri du minkum gjëzaen, wala shukura, nuk dojmë falem drim për ju, asë problem, dojmë për Allahus për në ta, dhe dojmë që edhe juve që shohëm në gjennet, kejtë këtë kontribut, kejtë këtë mund që e japin musliman, e japin për tije, a nuk takon tije tash mundal pak me mendu, a nuk takon që di fjaltin gjatë mi mor me vepru, a nuk takon ti pak me mendu se sa njerëz janë tu mundu për mu, e une jam aji cili s'po kam ko 5 minuta me ndëgju ato fjalt të cilën begatojnë dënja dhe në kjera. Parasije se dojmë lumëturi, dojmë lumëturi edhe për ti, dojmë që të jeshtë është i lumëtë, dojmë që të jeshtë krenar, dojmë që të bashë rob i Allah, e mos bashë rob i dënja, se për nga meri thosëm ka thonë, Taisa Abdul Dirham, Taisa Abdul Dinar, Taisa Abdul Khamisa, Taisa Abdul Khatife, unë poshtë rob i dinari, unë poshtë rob i dirhemi, rob i dënja dhe që ka në ta, po u lartësof, aj që jeton për Allah në tanë, se janë këto disa ditë të tiret, kalojnë shumë shpejt, vallaj kalojnë shpejt, edhe pas taj balafaqohesh me Allah në tanë, balafaqohesh me atë punën tonë që e ki bon, për këtë asije, këtë kontribut që e bojnë, dhe e bojnë, dëshirojmë që këtë mirë që Allah në ka dhuru, që a për cilëmi dhe vlasnive tonë, për asije se dojmë vallaj për Allah, dhe kena dëshirë që asë një mos me po në gjenëm, kena dëshirë që Allahot na pastron gjithë dhe pigjunon, për këtë arsije, kena dëshirë dhe të ndalmu, qka të mundon tije, që ti nuk ke ndjenjë me ju përgjigjë Allahot, ku janë pengesat, a ban mi dit edhe unë, cilët janë pengesat e tu, që i ka ndalë rrugë dhe po të pengoj, pengesa me modhe, që i kena pitë shumë tri, edhe nëse i pysë mi ashtë, për shkat epshit dhe dëshirët, që shtalon, filonën kurse jam dashuru në ta, që shtalon filonën biznisin kurse dënjoja po ashtë e amën, që shtalon duhonin kurse jam su me ta, që shtalon këta dhe këta, do me thonë problemi që nga, që të pengoj ka ti, më ju përgjith tesët Allah, dëshirat e këta i dënjo, për këta si, për nga meri sa Allah sem, e ka pru receptin, e ka pru ilacin, Vic tijet nevojitët me mor me vetë, cilë është ilaci, për nga meri sasem, kër e shivë ke diçka që i pëlqejke në dënjo, e shivë ke një Mercedes, do me thonë, deve të asaj kohet mirë, që a dhojke, ah, më konë të kam edhe unë një, jo, po Gjibrili a.s. Tha ja Muhammed, a ke dëshirë kodrët e Mekës të i bajë altan, tha jo, ja Rasulallah, kur shkojnë me dine, Gjibrili a.s. që transmiton Ebu Muwajhiba, tha ja Ebu Muwajhiba, nga arë Gjibrili a.s. Ka thonë ja Muhammed, apo do me dinën me tashru me altan, dhe kodrën e Uhudit altan, tha jo o Zotë po du në gjennet. Tha e bu Muwajhiba, ja Rasulallah, mu konë ta kishe bon këtë dujo, pas ta ishko në gjennet. Tha ja e bu Muwajhiba, gjennet, gjennet që sini se ka pa, veshi se ka ndëgju, s'mun është mu parafitiru, androhet me dujo, për këtë asijë, Për nga meri të asem kule shivë ke një sen që i pëlqeke, thëjke le bejke inë l'ishe, ishe l'akhira. Të përgjigje mo zotë, knajtësia e vërtet është e gjennetit agjeruma. Agjeruma. Allah së më në ta e tarun edhe matë mirë që e mendon. Pra të transmiton Aliu radiallahu. Për këtë hadith, ka thonë që i kalboni se hadithi është i mirë,
E kanë dhirë imam Tabarani Muajemul Kebir. Aliu radiallahu anë e transmiton që pejgamberi thosëm ka tregu që Allahu i ka thonë pejgamberi thosëm, dashmi të ti i ka thonë, ja Muhammed, a ish ma shi'te fe inne ke mej, ta jeto sa dush se pa vdek se ki qarë, wa hbib ma shi'te fe inne ke mu farit, dashuro qka dush se ki e melon, wa amel ma shi'te fe inne ke mu dzi unbih, ta dhe vepro qka dush se për që ata ki e mu logari dhe më shpëble, dashuro qka dush, dashuro dënjo, dashuro qka dush, pa unda me ta se ki qarë, pse bre vlas po kapësh me ata që zdashkur, apo ke dëshirë me ditë, me kanë zdashkur, transmeton imam Bukhariu dhe muslimi, ka thonë për nga meri sasem, tre sende e për cëllin të vdekuj, di e për cëllin dërë të varri, edhe këthejnë një jetë me ta, ta e për cëll pasuria, dhe e për cëll familia, edhe këthejnë të prapë. As baba, as gjallë, as nana, as tafrimi, nuk rrim me ta. Ato janë me dur të ti në shlojnë të edhe këthejnë të prapë. Pasuria, shleperët, dëqonët, kerët, qka dush thuj kejtë këthejnë të prapë? Pra ta nëse në basriju ka thonë, më shumë qka e vlenë më qudit me pasanikët e dënjohë që e ka në rrua Allah. Tha pëse, tha se e lonë atë ditë këtë vdesi, ashtë për të qudit me ta. E pyte në thënë basiju në taj, pse mu që ditë me to? Ta për arcije se elon krej, apitën për krej. Elon krej, nuk morin kur gjo me vetë. Ta apitën për krej, ku e ki fitu dhe si e ki argju. Ajo që ngell me ti, ashtë vej prajot. Ajo që ngell me ti, ave prajot. Transmeton Ibni Gjozi. Ibni Gjozi ka qenë për djetarve të famshër, të shekullit kapë, jo Ibni Kajmi, po Ibni Gjozi. Ibni Gjozi hoqë, e jetoj jetën e ati si hoqë, të iftu njerëz një islam dhe e të jatregu din, e ku ishit e vetë punun për dënjo shumë dhe u lëdhët, edhe e kishin arru shumë din, e një ditë të të retë diko ishi dhe ajë, me krulla ishinur. Edhe Ibni Gjozi i tha, tha o ku ishit e mi, tha u plakëm, tha më po valla u plakëm, tha interesant po venë, une pse u plaka e kam ditë se plakëm, a më për juve s'ma kam morë menja se plakëm, tha valla dhe na u plakëm, do me thonë, ju që kini pos, edhe na që s'kena pos, kejt po plakëshin, tha po valla, tha dhe një, tha unë në, tha na e kena posedu, e kena pos, ata që ju e keni pos, kena pos me ngronë dhe me pi, elhamdurillah, se mos me pas me ngronë dhe me pi, kish mi vdek mot, tha kena pas me ngronë dhe me pi, tha dhe ju keni pas me ngronë dhe me pi, tha veç gjishka, ju keni pas, e nas kena pas, edhe nas kur se kena pas dëshir me pas, tha qka, tha keni pas haram, sot dush, kur se kam pas, kur se kam pas në dërmen, as kam pas dëshir une me pas ata, pra apeshe, kejt po plakshmi, edhe ju tri, edhe qërë, kejt kena mu plak, plaku si t'ka hi, plaku me halal, plaku me kafshat të tinën Allah ta ka bo halal, inshallah të Allah kje me gjej. Transmeton Bera ibn Azib, tregon hadithin e gjatë që është i njohër që flet për jetën e varë. Mirë po, na do të shkoqit mini pe, ndë gjatë që ka tregon për nga meri sasem, tha ku dvin njeri unë musliman, me pyten me lachet në varë. Tha pasi që ta pyti, tha ven një njeri të muslimani, me ftirë të bukur, me të esha të bukra, dhe me erë të kanëshme. E i thot, selamu aleikum, thot, aleikum selam, thot, kam arë me të përgëzu, me të mira dhe me gjennet, thot, Allah të përgëzovët edhe ti e me të mija, po vallahit për të njofë, tha une për të njofë, amë të së për njefë, ta është do të regoj kush jam, tha kush jeti, tha une jam vepra e jote e mija, une jam vepra që i ki bojnë zmet shumë halal të kohë. Ka thonë, une jam a i tili, vallaj ki qenë i shpejt në përgjigjën e Allahut kur të kaftu, ki qenë shumë i nga dalshëm ku Allahut sakon i razi dhe i knaqëm. Pas kurse të munafiki dhe të jo besimtari,
Tha pas i ta pitin dhe ta ullin, ta rafin fort dhe një njeri, me një fat, me një fotografi të trishtushme, me era, me erë të fliqur, dhe me tesha të vjetra, tha për nga me i tha. Edhe thot kam armë me përgëzu me gjenem dhe zjarë. Thot Allahut përgëzovët edhe ti e me të këshia. Po kush jeti që së pët një? Tha une jam vepra jote e ligë, që shumë i zmetin ja ki bon, shumë i ki qenë i shpejt, ati ku Allah o sa konë razi, shumë i konë pritafq, edhe i dop, e i konën ku Allah o ku të kaftu, kaftu në të ravi, se më po që shkoj se, po hamë shumë me të pastaj, po dopso mu diqka, po muaj Ramazan ashtë me ngronë, interesant, se her hamë ka 3 her, Ramazan ka 5 her, hapë një ftarë, Hama dikur para se me dalë në Taravi, ko dve në pi Taravive apet, para se me ramë me fletë, edhe në si firë po që omu se bereqet. Po ti shka i bo 5 herë, ti faktikish Ramazanin e kishë ndru muaj e ngronjës dhe pirjet, për këtë arsye, a i cili ka problem me shoqnin edhe së në le, a i cili ash i dashurum këtë dënjo dhe që e pengon, let dashurohat me ata, që nuk ndatë me ta kur, Allah u ka me bon, ata që do të jetë i knaqër, edhe me ato që i ka dash, edhe me ato që cilët do t'i gjenë për Allah. Allah u ka thonë Kurani Kerim, o abin e nasi, me jetë të khidhu min dunillahi endaden, ju hibbu në umë ke hubbillah, o alledhina amenu, e sheddu hubbelillah, ka disa njerës të cilët, i dojnë dikan, sukur Allah, këto kanë qenë mushrikët, mushrikët e asaj kohë, ka dhe mushrik në këtë kohë, të cilët e dojnë dikan si Allah, zgodzon asësi, as grun, as min, as dëgojnë, as pasurin, zgodzon me dash si Allah, pa Allah unë duhet me dash ma shumë, ka thonë, walledhina amenu, e sheddu hubbe lillah, ato që kanë besu, Allah unë e dojnë ma shumë, pse ti ku shkon në ma, thuj Allahu Akbar, pse thuj Allahu Kebir, Allahu është i madh, Po ti thue, Allahu është më i madhi. I thue për shkak, se ti e donë Allahun më shumë se çdo ken. Nëse vërtet ti e donë Allahun më shumë se çdo ken. Pse ku dvejnë e koha namazit dugojnë tonë se mshik, për kartësije se ti dugojnë e donë më shumë se Allahun tanë. Se me pas dashtë Allahun tanë më shumë, Allahut ju kishe përgjith dhe i kishe thonë, o zot imam, kejtë këto i du, a më ti e më shumë se kejtë. Transmeton imam Bukhari unë sajnë e ti, Aisha e kanë zirë, thot për nga meri sasën, kur thërë të e zoni për nga meri sasën, si ishte të bëmë më abet me ne, a u thërë e zoni, u banë kësimës në njobë të kohë, asë në folke, asë u përgjithke, pasije se tash, e ka thërë a i majmodhi, ata që e donë ma shumë, pa ata ti nëse e donë Allahun ma shumë, a ka mundësi dikush me të penguti, që mos me u përgjith stesës Allahun, A ka mundësi dikush me qenë arsije, para ti edhe me të ndalë të Allahu i të ti me shku, për këtë arsije nuk ka mundësi asësi, për këtë arsije përgjigju, të esës Allahu subhanu ta, nëse dëmë që ti, shpërblim gjenjës të Allahu. E dita pëngesë prej pëngesë e në pika qëkurta, a shoqnia e keqë, a i cili dëmë muzu rrugën Allahu, do e mos pas pëndimit, duhet të ndronë shoqni, para si e se, Ka mundësia i muzu sa qëkon, të shoqnia ati ja bojnë baja, talën me ta, ja din pikat e dopt ati, ja din veprat negativet ati, ku ta shqipsh, pas Ramazani a bojnë si më konë para Ramazan. Pse me filan, sa qka ti bajnë shoqni, për këta si, do e mos fillimisht, duhet me ndru shoqni, a i cili donë me majtë rrugën e Allahus më ta, po thot njoni prej me, po qishti leon beshok, Qishë t'i lënë ato, e unë do me thonë t'i po thu, me jetu i vetën, kush po të thotë se i vetën? Apo do shoqni me shleperë? O zonë rrugën e Allah, apo do shoqni dhe vlazni dhe në akhirat? A dinë se shokë të tu, që to që i ketë dunjo, që i për që to Allah nuk i këpër gjithë, që i ka me dalë sfedok, dëshmitar pa Allah të kundra ti, ka me thonë o zonë, Wallaj, aje ka bo, unë e se kam bo. Unë e kam dalë në takim, a më pun të ajmi kanë rejtë. A pu me ndonë se për hatën akhirat? A ka dëshirë dikush argument,
se ai cili e ki dash këtë dunjo si uzu për ta ka mu kon armi. Allahu ka thonë në Kurani Kerim, jau me je firru l'mer'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibati wa bani li kulli mri'in minhum jau me idhin shënu jugni. Jo veç me shëtëmin e vetë, ka me ik për vlavidve, ka me ik për babëzve, ka me ik për nënëzve, ka me ik për bashkëshortëzve dhe fëmijëve. Tenton që gjënojnë fajin që alojë bashkëshortët, tenton që prindve që alojë fajin. Parasije se gjdo kujt në akhirat i intereson qështja ti. Patë Allahu ka thonë, El-Akhillahu jaume idhin baduhum li badin adu, illa l-muttakhin. Vlezërit të cilët janë dash këtë dunja dhe kanë thonë du më për Allah rrejshëm, kanë do qenë armik. Qi do qenë armik? Allahu i thotë, o fila, pse be bonë e këtë haram? A i më në ranë shokit vetë janë gjithë dhe thotë, vëllaj, kje ka bonë. Ska për hatër a gjithë. Ka thonë, kush do të ngelin vlazni, illa l-muttakhin. Ato që janë dash për Allah, ka thonë për nga meri sasem, 70.000 vetë në gjennet kanë me hi për dorë, si një pari, pa një i fundi. A e di kush janë ato? Janë ata që janë dash për Allah. Allah unë abonë për jatinëm, të cilët du mu për Allah unë së për ta, për ata Allah i dashë musliman. Nëse dënë të zonë rrugën a khajrit, le shoqnijën e keqe për Allah, Allah do të kompenzonë me një shoqnijë shumë matë mirë, para se ti bish boni. Allah ka thonë suratul Furqan, jaume ja abdu dhalimu ala jedej, ja kulu ja lejteni të kaltu me arrasuli se bila, ka thonë ditën e gjikimit, disa njerës kanë mi ka fshuën, gishtat e atin dhe dhe thoi, ah mu konë ta kish mi mor rrugën e për nga meri thamë, ja wajleta, lejteni lem et të kil fulanen khalilen, am jeri tonë, u më konë ta kisha mor filonin mik dhe shok, lekat adalleni, ani zikri bade i zgjaeni, wa kene shëjtanu lil insani khadhula, më ka umë rrugën, më ka upë gjennetin që i shok, më ka upë gjennetin dhe knajtësit dhe të mirët e gjennetin, pasi që Allah o më paqu, pasi që pat në ndëgju Kuran, pasi që ndë pat në ndëgju fjallën Allah, a ju bo se bep që e upa dunjon dhe akireti, për këtë arsye, vllai dashur musliman, nëse don ti të jetosh dhe të kishe dobi prej vllait tan, shoqëroje shokun e mirë. Pejgamberi sa sem e ka prunë një shembull në hadithe të vërteta dhe ka thonë, meselul gjelisi salihi, wasui ke hamil il miski, wa nafikh il kiri, shembli i shokut të mirë dhe shembli i shokut të keq. A shembli i shokut të mirë, a si me shoqëru njanin që shet parfima, ata që e shoqërojnë që shetë parfima, thot për nga meri thosen, ose ta jep një dit një parfim, ose blen parfim prej ati, ose spaku në hatë ertë mirë, kurse ata të shoku i ketë, shembli shoku të ketë, asi kur me shoqëru në gjehtarin, ka thonë, ose ti gjekë petkët apo teshet e tua, ose spaku në hatë ertë të keqë, shoku i mirë, a shoku i cili të gjithë njatëve në të mira. Gjithashtu prej pengesave në rrugët e ozimit, a për arsije se shumë njërës bojnë gjuno, edhe kur ta këshilloj thue, ke frikë Allah, thot që ka jem të bo, ti apo do më konë në me lëqja, që ka jem të bo, pak gjunoj e të bo, thot po normal se qdo njeri gabon, po vlaj dashën musliman, në regu, e kena parasish, edhe gabon, dhe për nga meri thasem në kam su dhe në ka tregu, ai që gabon pa qëllim, ai që li gabon, edhe ban të obet e Allah, Allah ja pranon për din, amo ti am gabon, edhe Allah o të falje si lip, bile bereve që ku ka shku pun, ban telefon njonin për, thot o që kam një për, or në, thot kam bon zino me një vaj, a më lejot me martu mu, o ti filan, a di shka je të fol, ti je të fol për zino, ti e të volë për një gjurat ma, ani dhe mos e banë që është madhe, se sa konë vëllaj që është madhe. Subhanallah, gjunojnë e zvoglar, zvoglimi i gjunojnë, a penges prej pengesër e të zimit, se ajë qëli e zvoglar një sen, a ka mundësi me thonë o zëtë falma, pa i s'pe banë kur gjonë, s'pe zënë kur gjonë, për këtë arsie, ka thonë Hilal ibn Sa'd, thotë mos e shikjo gjunojnë që e ki bonë,
Po shi qoj e gjuna kujnë i kibo Allahu subhanu atara Për këtë asije si ka mundësi mu pëndu A i cili gjunojnë e zvoglët Fudejl ibn Iyad i ka thonë Sa të zvoglohet gjunojnë sinin tanë A që rritët gjunojnë e Allahu Sa të rritët gjunojnë sinin tanë Zvoglohet e Allahu Se këtë ashtë nisen ima Këtë bëtë gjunojnë të ti ima Ti o zëtë tutësh që Allah po të zhjibë dënimin, edhe kërkon falje dhe zgjivje, hepin hoqë në hoqë, deri sa ta gjejnë zgjivje. A më ti, se zë gjunojnë kur gjo, si ka mundësi atër e muzu. Pas për nga meri thosën, që e transmiton Imam Ahmedi, Imam Tabarani dhe Bejakiu, që i kalboni sa ju lë gjemi e kanë dhejtë, ka thonë për nga meri thosën, i jakum wa muhakkirati dhulum, fa innehun ne jeqtemin ala rëgjull, Hatta ju hlikne, keni kujdes dhe mos i zvogloni gjunat, se nëse ndi i zvoglon gjunat, apo mos i zhen kur gjon gjunat e imta, se këto gjunat e imta thot, mledhen dhe i sa e qojnë gjenë e mnirë, pasta e pru një shemë për nga me i thamë, sa disa shokë kishin dalë me një shketin, në shketin s'kishin pas gjanë, edhe aj u dhe e si këti shokë dhe, këshin e thot, si të li prej ju në ta bene ka një dekë, edhe shkun u shpënda, se të një prej atinve ka një dit, sa e kallën një zarën të matë, e pjekën një meki, unë dhejtën dhe ketën, a peshe me dega timta, u kallë zjarëmi, u pregadit u shqimi, unë dhejtën dhe kallën natën, kështu pra gjenemi ashtë, që gjuna pas gjuna i bëndë mojë, Abdullah Mesudi, transmetohen nga Abdullah Mesudi, që e kanë zërë Imam Bukhariu, ka thonë muslimani, e shef gjunajnë e vetë, Si kur me konë bi kokën e vetë dhe pibe, gjunoj, muslimoni e shef, si me qenë një kodër bi kokë edhe frikët pibe. Ka thonë, a i cili nuk i frikët Allah, i shfrenumi, a i pasiki e shef gjunojnë thotë si minë, mu jë nalë në hunë edhe me abon që shdo, e abon edhe u kri. E patë kjo, pa ata musliman banu i mirë, që shqipe gjunojnë të matë, që të Allah u t'i këthesh. Transmeton Imam Ahmedi, Në kitabu zot dhe bunajmë i lëhullje, transmiton dhe thot për këtë zingjirin të këtë adizit, sa është i vërtet mi po me ku, ato që i mirë me adiz e din që ka do me thonë me ku, e në meranësi ashtë se ape nga meri those. Dinjer, njoni ka shku në gjennet për një miz, qetri ka shku në gjennet për një miz, thanja Rasulallah, si ka shku në gjennet për një miz, edhe si ka shku në gjennet për një miz. Tha janë konë di ullëtar kalimta, kanë kalu për një shketi, dhe i sa kanë arë me një vend. Kur kanë arritë të kiveni, e kanë po një idhuj, edhe këto i kanë dalë, kanë thonë, nuk lejoj me kalu dhe i sa, ta afroni një kurban për këtë idhuj. Një pari për atinve ka thonë, për Allah, unë e afroj kurban vetëm për Allah, sa afroj për kërkan, ka thonë, afroj edhe një mirë, ka thonë, asë një mirë, e kanë mirë dhe ka shku në gjëne. I diti për atinve se ka thonë kur gjonë, Ka thonë qka po doni, s'kam qka me afru, ka thonë edhe një mizë, qka mi bo mizë, mere mizë e thuj, ne mën të qiki u idhuj, për këta, po e mbis, e ka mbis dhe ka shku në gjenet, për një mizë në gjenet, dhe për një mizë në gjenet, për këta si e mos i zvogla. Pengesat gjithashtu, që i pengon rrugën e udhimit, a disa njerë që e kanë këtë shkuptu me satarë, kër ti thosh o ti, o fila, këtë pun që i pe ban haram, Kjo me kuran dhe sunet, thot mosu ban qas ekstremis. Po na njërë, na mesatar, Allahu e ka lavdru mesatar, e që na është be mesatar, këtë shkuptimi i mesatarët, anë për nges në rrugën e uzimi. Mesatar, do me thonë, pak me gjunoa, e pak pa gjunoa, a që shtu e kupton ki? Mesatar, e kupton laraman, her me sevap, her me gjunoa, e kupton mesatarë, Hënë gjami, hënë kafirë, kështu të mesatarët ajo, edhe pasaj të në tonë bile, kur të more gudzimin matë madhë më të argumentu, thotë, unë e kam hadith për këta, unë në, fa hadith dhe ku e pasë gjithë ki këta dit, ka thonë për nga meri sasem, ka thonë, satën vë sa, një qasë dhe një qasë, do me thonë, një qasë në harap, e një qasë në halap, kështu ka thonë për nga meri sasem, po ti njërë, Filloj adizit për fillim dhe këshire. Pse ka thonë për nga meri sasem?
transmeton Hanbala, i cili ka dal dhe ka thon Hanbala bo munafik. Pse po vetën munafik? Ebu Bekri takoj sa ja Hanbala, çka ke? Tha e kam bo vetën munafik. Tha pse ja Hanbala? Tha kur po jena te pejgamberi sasem, por ngritet imani, po ngritet imani, po jetojmë sikur me pa xhenetin gjatë edhe xhenemin përpara. Kur po shkojmë te shtëpia, po shkojmë te ara, po shkojmë te baçja, tha po zhrip niveli imon, tha nuk është në rregull. Tha Abu Bekri si ta që kjo munafik lëk, tha dhe unë e vallaj që ashtu. Shkun të pejgamberi sa asem, pejgamberi sa asem u bëqjes dhe tha, ja Hanbala, tha mu paskon ju, që ishinin me gjlisin tem, me la që tu kishin dhonë selam, po dhe njerë imonin ngritet, e arrit kulmi, edhe njerë pak do pësot, ama nuk ben haram. Pejgamberi sa asem nuk pësot, saatën vësa, një qas në haram dhe halal, jo, po dhe njerë ngritët imoni, e si dëshmo, po dhe njerë bashkë një mirë me imon, dhe njerë do pësot, a shë vërtet se do pësot, mundoti me forcu imanin tanë. Ajo mesatarja të cilën Allah në kalim Kur'an, ashtë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e pejgamberit. Ato e përfaqësojnë çdo sem të cilën nuk e ka vepruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ajo është ekstremizëm. Çdo sem të cilën nuk e ka vepruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ka urnu. Dhe nuk ka urnu me boç, ajo është ekstremizëm. Dëgjoj vllai dashur musliman. Transmeton pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tregon se Allahu kur e krijoi xhennet e pregaditi për ato të mirë. I tha Xhibrilit alajhis salam, ja Xhibril, shko që i qoje që ka kam pregadin gjenet. Kur e pa Gjibrili alisem, tha ja Arab, s'ma mermenja se më dëgjon dikush për këtët mira, e vetëm ka me punu për me hinta. Tha kejt kishim me fitu ata, shumë mirë. Kur e kryojnë gjarë, mi tha shko këshin e që ka kam pregadin. Tha ja Arab, kisha frikë se kejt kishin me ronda. Pastaj Allah e thuri, e rëthakoj gjeneti dhe e rëthakoj gjenet. E thuri dhe i nëj gafë, dhe i tha Gjibrilit, ale i tha, ja Gjibril, shko kështire gjennetin tash. Kur shkoj e pa Gjibrili, ale i selam, gjennetin, Allah e kish thurën me vështirësirë. Allah e ka thurë gjennetin me vështirësirë. Tha ja Arab, kam frikë se asë njësë po i kënda. Kur e pa gjendjarmin e gjenemi, Allah e kish të thurë me knajtësina, ambëlsirat dënjas kalimtare, sa jarab kam frikë se s'ka me shpëtu asë një. Për këtë asijet i zgjede një rrugë. A ke dëshirë gjennet? Pak duesh dhe përvej. 5 kohë në ma. Allah, si kalit 24 orë. 23 tijet i kalon, një ta kalit. Edhe këtë një merata. Sa ban drek, një kini në aksham jasi. Ska thonë mledhi kejt një sahat me mshel dugonë. 15 minuta, 10 minuta, edhe me rata je boko prap. Dhe ka thonë Allah, 5 vakte në mëngë, kush i faj, i ka se va përsa 50. Qka po do ma shumë? Apo do ti që Allah edhe këta me ta ekë? A nuk këtë tur? Për nga meri sa ose më tregonë. Kër i ka lip Allah u të lesim, ka shku dhe a këthia dhe funë, Musaja i sëmë, ka thonë, ja Muhammed, shko lip lesim. Tha Allah i kam turë. Për nga mele Allahot ka tur për jones Allahot. A lut letësim për ti, e ti e aj që s'ke tur për Allahot ta. Për këtë arsije, vështërësia janë fillim. A më pasta janë letësim. Pse tja nuk i kje vështërësi kur denë përëndim pa viza? Ti rëzikon. Me gjitha ta, pastaj dolarët janë ato të cire tërheqit. Njoni përshemull me thonë. Po ti japë $1,000, a më di bokë sa ti mëshoj. Thot mëshosh sa të mujsh. Pa ati e se $1,000 janë që arroj. Ajo që në ashtë me amëll në tonë kejtë që arroj. Pa Allahu subhanu ta, të ka premtu ti e gjennet dhe ka thonë, ala inë silatë Allah i e gjennet. Galje, ala inë silatë Allah i e gjennet. Ka thonë, ashtë artikull e Allahu të shrejt. Artikull e Allahu, ashtë, gjenneti i ti, e dikush gjithashtu ka probleme, thot këshire. Allahu se ka bon kader, se dhe pas bon kader ish na uzu. Allahu së përnëta e ka taktu, Allahu se ka taktu, me pas taktu ish na parë. A kishe pas dikush mundësime më nërë? Jo, s'kishe nërë. A s'kush, po na posojmë lipe kader.
Po Allahu subhanahu wa taala ka taktuar sebeb. Pse ti kur po im provim, mshele librin edhe thuj si ta ke taktuar Allahu me kalu ka me kalu. Mshele librin mos mzo. Pse në sabah kur po qosh, edhe po thuj jam grep, pa hongër se ndal pi shtëpi, mos ha. Si ta ke caktuar Allahu ti me ngron ki me ngron. Jo, po ti i merr sebeb. Për ata një hajdut erte Omeri. Kishte vjerë, erte Omeri radiallam. Dhe i tha Omeri, ja o fulan, pse mora ke vjerë? Tha ja emir al mu'minin, kam vjerë me kader. Mos me pasbo Allahu kader, vallaj s'kishta vjerë. Tha s'ka. Tha dhe na po t'a presmi dorën me kader, se mos me pasbo kader, sa kishmi pres. Kader me kader. Për këtë arsije, këto nuk janë arsije të cilët muslimoni duhet mu ka për këto dhe me konë për nget rrugën e uzimit, dikush thot se, po mu paskon mirë mu bo musliman, shumica ishim bo, jo, shumica janë ato që se njofin Allah, me ajet Kuran i Kerimit, ka thonë Allah, o in tutja, ekthara men filardi, ju dillu ke anse bilillah, i jet të biune illa dhën, o in hum illa e khrusun, ti min dëgju shumicën e njerëzve, që cilët janë këtë dunjo, do të kishin hupën ti e rrugën. Dikush sot, inshallah e kam dërmen, amo e kam bon një jetë, si që kojnë haqë, kam u bon muslimani mirë, amo i shkreti ku me ditë të a i vend ti a risk me shkun haqë. Pse pele punën të sotit për nesë, të swip, thoi nesër kam e bon, këtri, sa musliman tas që gjindën këtu, kam thonë, e kam bon një jetë që këtë Ramazan si dvene, funë më me cigarë. Kalon Ramazani, ke apet në Bajram, thot, po këtë be popin që ka me bështi, edhe unë edhe si këtë mot, bashkë e kam dërmen qëtë në Ramazan, kalojnë Ramazanë dhe vinë, ki qaj, nuk kanë ndryshu ko gjonë, ka Allahu s'ka thonë ti, pëndohu Ramazan, s'ka thonë si të bësh agji, mos bën haram, Allahu ka thonë, ti si tish, moshën madhore mos e bën haram, për arsije se e kje, me la që si të përcejnë i të shku, Hasan Basriu ka thonë, innëma ente e jam, ti e disa dit, nëse shkon një dit, ka shku një pjesë jote, pashtu ka thonë, për çdo saba që del dili, thot dita, thot, une jam një dit ere për ti. Dhe për veprën tonë jam që dëshmoj, ka thonë, shvit zëmë se s'kthe në më kur të ti. A qëtëri thot, ka mu zu, a më pepriti një musibet. Ka kësi soj njërë, të cëllën thot, si të mdove në dinin deshi. Apo me marë dhe një smunje e ronë, kam ullzu. Atere se kam qare pa ullzu. Subhanallah, ma qënë mollin së kur ato, më shrikë të cilët kanë thonë, ja Muhammed, si tishe ti në hakë, thuj Allah utanë në zbrit e gurë për qëllë. Qa dhe e kokët. Zdin edhe ki që kam e litë, pa Allah së për në ta, gjithë dhe në kaftu që ti përgjigmi Allah së për në ta, edhe ajo penges e fundi që une për te ki ka ma shumë se kakë, mirë po pengesën të cilën, unë do të tekin këtë dërtë, apo në këtë ligjerat, është presa e gjatë edhe kjo në belaja me modë. Ali ibn Abi Talib ka thonë, akhwafu ma akhafu aleikum, ma frigën ma të modhe që e kam për ju, ndjekja e epqit dhe shpresa e gjatë. Ndjekja e epqit nuk ju lejon me kap hakin, e gjen hakin, e gjen hadithin, e gjen ajetin, thotë po, vetëm jo. Për çka? Për arsije se epë që thët jo, se e bo është ranë pasar. Këtine jam Armenja se bo është ranë. Aj me ditë se sa leto, me ditë se sa i lumë të rjeton, aj të kishtë vanu asë një ditë, ka thonë dhe tullull emel, shpresa e gjatë, ju banë që ta arroni ahiretin, lusim Allah nësë për në ta, që të në banë prej atinëve të cilët, e kemi në kujtes ahiretin, në banë prej Allah nësë për në ta prej atinëve, që u zomu dhe i përgjigjem i ftesës ati, në mënit që të jetojmë të lumë të në dënja dhe akiret, po akullu kavri hadha, wa staghfirullah li, wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin. Para se të fillojmë me pjegjet, thrasim në skenë Abdullah Shakiri nga Kumanova, që të nga recitoj një ilahije nga lumi të jeri. Në këtë natë plot me hën, përkujtoj vëllahun tim, imbyllësit për gjithmon, u dhe thonë të në amshim, imbyllësit.
sytë për gjithmon u dhe ton penamshim Se kjo bot e për taktuar disa her të marim frym Se frym marja është rënduar prej Allahut kërkondim Se frym marja është rënduar prej Allahut kërkondim Ku është Musa, ku është Isa, ku është Jahja, ku është Nuh Ku janë gjyshet, ku janë prindë, tek ata kemi me shku Ku është Musa, ku është Isa, ku është Jahja, ku është Nuh Ku janë gjyshet, ku janë prindë, tek ata kemi me shku Tek ata kemi me shku Në këtë natë plot me hën Syri lotin e vërshon E pikëlluar qanë një nën Biri lokës ku të kam E pikëlluar qanë një nën Biri lokës ku të kam Mos ke frik loketi Amanetin e kam lën Qumshtin tën që e kam pir Të lutem halal ma bën Qumshtin tën që e kam pir Të lutem halal ma bën Ku është Musa, ku është Isa Ku është Jahja, ku është Nuh Ku janë gjyshet, ku janë prindë, tek ata kemi me shku. Ku është Musa, ku është Isa, ku është Jahja, ku është Nuh. Ku janë gjyshet, ku janë prindë, tek ata kemi me shku. Tek ata kemi me shku Në këtë natë plot me hën Yjet qelin kan stolis Koha jeta pas kan thën Rukë pak thim ne jeminis Koha jeta pas kan thën Rukë pak thim ne jeminis Grite pjallën dhe trengo Zoti një është pa dyshim Në nën loke për gëzo Se fitorja është mbarim Në nën loke për gëzo Se fitorja është mbarim Ku është Musa, ku është Isa Ku është Jahja, ku është Nuh Ku janë gjyshet, ku janë prindë Tek ata kemi me shku Ku është Musa, ku është Isa, ku është Jahja, ku është Nuh Ku janë gjyshet, ku janë prindë, tek ata kemi me shku Tek ata kemi me shku Fëllëm me pjetjen e pa është fjallë për veshjen hijabin e grave, ju lutëm të nga tregonin le lidhje për veshjen në të zezë, në sunet, në është të përqirë dhe cilë është mendimi juaj dhe argumenti, pasi më kanë thanë se nuk është sunet.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Saj përket mbulesa është argumentuar me Kur'an dhe Sunet, se është vajib dhe obligim, e saj përket ngjyrës ban qiyet e zezë dhe ban ngjyrë qeter, për arsye se transmetohet në hadithe të vërteta, se Zejne bintu Gjahsh kur erte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përshkruan këtë hadith, këtë rivajet se ka pasën ngjyrën e mbulesës së gjelbërt. Për këtë arsye dietarët islam nuk e kanë bën sunet që të jetë vetëm e zezë, mirë po ngjyra e zezë është më pak se që e tërheq sirin, a ban të jetë edhe ngjyrë qetër. Allahumma mirë din. Allahu shpërblet. Cili është qëndrimi i sheriatit ndaj atyre që frikohen dhe refuzojnë të lexojnë hadithet e vërteta nga frika se do duhet të respektojnë? Kjo është domethënë mendim i gabuar. Parasysh se ka shumë njerëz të cilët thonë se mos na tregosh shumë hadithe se po na ranon. Na mundohu mi letu, ato mendojnë se po ranon. Po ne ja kujtoj një hadith që e ka transmitu Ebu Daudi në sunenin e ti, nga Enes ibn Malik, edhe hadithi është i gjatë, vetëm se do të përqendrohen një pjesë në hadithit të cilën do t'ja bojmë me dije se me leximin e haditheve të vërteta lehtësohesh e ti mos mendose ranosh. Këtë hadith, këtë rivajet, tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot se besimtari pyetet për tri pyetje të cilët janë të njohura, e pastaj dhe pyetet dhe munafiki dhe i thuhet: kush ka qenë Zoti yt? Thot: ah, kam dëgju se kanë thonë Allah. Përqendrohet do me thonë që edhe munafiku i thot Allah. Pastaj e pyet dhe thot: cili ka qenë dini yt? Thot: kam dëgju se kanë thonë Islam. Kush ka qenë pejgamberi yt? Thot: kam dëgju se i kanë thonë një njeriu të Muhammed. Përgjigjen me laqe dhe i thot: la derejte wala te lej. Këto është do me thonë argumentimi. La derej, wala te lej. As ki mësu, as ki vepru. Për ata muslimoni ka dy obligim. Një obligim me mësu, ditin obligim me vepru. Ai cili mëson dhe ndëgjon dhe lexon, është një argument prej argumente se ki don me vepru. Kurse ai cili nuk lexon, argument se ki s'do me vepru. Për ata Imam Gazaliu thot në librin e tij Ihya ul-Muddin, thot: me dit, thot me mësu, duke e pas për qëllim, për mos me vepru, a qmend? A i cili mëson, a mos e ka ndërmen me vepru? Thot a qmend? Thot ndërsa me vepru pa dituri, kejfe je ku, si ka mundësi mu bon. Për këtë arsye, a i cili lexon hadithet vërtet, duhet me pas një jetë me vepru, pastaj Allahu inshallah ja ban rizq ki me vepru. A më mos frikët se unë e pelezoj e të nësën përveproj. Para ti e se kejt kena natmeta, mirë po lezimi jetë, mësimi jetë, është argument prej argumente e se ti e ki e ndërmen me mësu, ti e ki e ndërmen me vepru, dhe ti ki e ndërmen me përcel për nga meritam. Që ta mërmenje del për Allah dhe sot Allah së më tarë. O ti filan, pse s'ki vepru që ishta kam qu për nga merin tem? Që i thu? Më konë që i ke lezu, thë o zëtë, po unë e kam dash, po që punë që shtu ka kaluën, e ka pas dërmen me vepru. A nëse i thua Allahot e kam pas dërmen me vepru, argument, pëse s'ki lezu, qish dash të me vepru pa lezu? Për këta si, ledzimi është rruga e veprimit. Ledzimi është rruga e veprimit, edhe ajë që lezon, inshallah Allah, ja ban nësib, do me thonë që në bereqet, për shkak ledzimi të ati, që i qatë lezim ta shëndron edhe në vej për Allahu më mire dit. Allah është për lef. A ka qenë e bo anifja në akide maturidi? Jo, nuk ka qenë e bo anifja në akide maturidi, që shka mundësi gjali më konë baba i babës? A ka mundësi gjali me qenën baba i gjishit ati? E bo anifja ka jetu në shekullin e parë, Imam Ebu Mansur Maturidi ka jetu në shekullin e 3. Qish ka mundësi Ebu Hanifja ka qenë Maturidi? Një dita, libri ati e Fikul Ekber dëshmon se do me thonë edhe parimet e Imam Maturidi që i ka, libret e ati nuk janë të njëta me do me thonë parimet e Ebu Hanifës, pra ta Ebu Hanifja e ka pasën besimin e shëndosë dhe të vërtet. A lejohet ndëgjimi i muzikës në mezhebin Hanefi?
prej me dhebe me më të repta, dhe me thonë që ndrim kanë më të rep, ashtë me dhebi Ibu Hanif. Parasije se, transmitohet dhe Ebu Jusufi, i cili thot nëse kalon praj një në rrug, dhe ndëgjon që del një zonë prej një shtëpis, kje drejta me hin pa leje, dhe me jathien atë instrument të cilin e ka apo ndëgjon. Kanë pyet dhe ka thonë pse, ka thonë se mukon dini, që me lip leje, që me ndalu dhe pje haramit, kur haramit se në ndalon? Qëndrim ma të rep që kanë pas pe gjithë me dhebe, ka qenë me dhebi e Ebu Hanifës, që kategorikisht e bojnë haram muzikë. A ekziston namazi kaza? Ekziston dhe ka ekzistu. Parasije se kena hadithin që e transmiton Imam Bukhari, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka qenë luftën e Hendekit, i ka kalu dreka, i kindia, dhe si pas disave dhe akshomi i ka falë në kohën e jatijës, dhe si pas disave i ka kalu dreka dhe i kindia dhe i ka falë në kohën e akshomi. Mirë po pas saj luftës e Hendekit, ka zhvillu një luft që i thënë dhe të rika. Në luftë a dhe të rika në këtë luft, kanë zbrit disa jetë që cilën gjindër në suratu en nisa, që Allah e përshku namazin e frigës. E pastaj djetarë kanë rrët, do me thonë dimendim, se namazi i frigës, a bon, farë, pas namazit kaza, do me thonë luftë a dhe të rika, kanë dodhë pas luftës e Hendekit apo për para. Ato që kanë thonë se lufta dhe të rrika kanë ndodhë para luftës e Hendekit, kanë thonë ka kaza dhe në ditën e kiamet. Edhe do me thonë këtë mendim është mendimi e Ebu Hanifës parasije se dhe të rrika e shofin si kanë ndodhë para luftës e Hendekit. Ndërsa djetarë qërë të cilët se thoi, Ebu Musa e Shariu ka qenë një men, Ebu Musa e Shariu ka qenë një men, dhe Ebu Musa e Shariu ka ardhë pas luftës e Hendekit. Ai që transmitu si që e transmiton këtë ngjarje dhe të rikat luftës, është kush? Ebu Musa e Shariu, se tregon se pse ka morë emnin dhe të rikat, thot se s'kena pas deve, gjash vetë e mikon me një deve. Kena hec lartë, kena përshketin dhe ndep, deri sa thojt në kanë rënë në tokë, edhe i kena mbështjel të lagët, për ata quhet lufta e flagëve. Dhe të rika, lufta e flagëve transmiton Ebu Musa e Shariu, do me thonë këtë djetarët e grupit ditë, argumentohen se dhe të rika ka ndodhë pas luftës Hendekit. Qka ka, qfar roli dhe qfar ndryshimi? Ka thonë për arsije se namaz ka za ka pas, deri s'ka qenë namaz i frigës. Kur ka arë namaz i frigës, a anullu ka zaja. Ka metë ka zaja vetëm për ata që e zënë gjumi dhe ata që e rënë namaz. Edhe unë e jam i këti mendim. Mendimit ditë të cilën, do me thonë a i cili ka kaza, a i ti që s'ka falë namazë. Qka me bo? Letë falë namazë e na file, parasije se hadithë për nga meri të asem thojnë, që për nga meri, Allah së për në tala, parën vej për që do t'a pyjtë e robin e vetë, ashtë namazi nëse e ka në regull dhe shpëton. Nëse se ka në regull do me thonë që i ka të meta namazë, ka namazë që i kanë hikë, Allah i thot me la që e këshinë a ka na file. Këshinë a ka na file dhe namazin na file vullnetar banja falë. Do me thonë kja është, do me thonë mendimi im të cilën dhatë rika ka ndodhë pas luftës e Hendekit, Allah subhanahu wa ta'ala më mirë, për arsye se argumentet dëshmojnë ma shumë për këtë anë, Allah subhanahu wa ta'ala më mirë e din. E dikush nëse i ngul komë se thotë dhatë rika ka ndodhë për para, nuk ka problem do me thonë për shkak se është mendimi ati, mi po duhet të sjellë argumentet e jo tjetë do me thonë fanatik të cilën thotë vëqështu edhe s'ka ndrishë, për arsye ki dini Allah subhanahu wa ta'ala është i lehtë dhe flet me argumente, kush flet me argumente është i pranu, kush flet me argumente nuk pranohet Allah subhanahu wa ta'ala më mirë e din. A është Allah u gjitha kund dhe cili është qëndrimi e Ebu Hanifës në këtë qështje? Allah u në arrujt me thonë Allah u gjitha kund me. Do me thonë me këta nëse thojmë Allah u gjitha kund, a në nënkuptohet që Allah subhanahu wa ta'ala edhe në vendet e mbeturina gjindet Allah, pa Allah subhanahu wa ta'ala ka përshkujtën në Kur'an i Kerim shumë ajete ka thonë Ar-Rahmanu 'ala arshi istawa, Allah subhanahu wa ta'ala qëndron mbi arsh. Allah qëndron në qiell. Amintu men fis sama, Allah këto është këto ajete janë qarta shumë që Allah qëndron në qiell. Si qëndron? Prej neve nuk ka lip që as nuk kanë as tregu. Edhe mundu që me ditë s'kena mundësi. Ebu Hanifja qëndrimi Ebu Hanifës
është se Allahu që ndronë qjellë në bjarë. Edhe libra fikhul ekber, ai cili donë më vërtetu, le të të gjejë të gje e shëfë që ka thot e banifi. Edhe ku thojmë që ndronë bjarë, mos të shkonë ndërmen dikur se a ulë në bjarë. Parësie se Allahu që ndronë bjarë dhe s'ka nevoj për arë. Thot njoni, a ka mundësi me që ndru në bjarë dhe mos me pas nevoj për arë? Po, ka mundësi. Lusteri, i dhëmëstane që ndronë bi kokën tonë, s'ka hiç nevoj për kokën tonë. Sa i që ndronë edhe kursi e ti. Allahu ka qenë para se me qenë arë. Allahu të përnëta. Për këtë arësie, mos thuj që e posi thuj që ashtu, Allahu a unë bjarë. Allahu të përnëta në rujtë, për arësie se Allahu të përnëta s'ta ka të regu, e ne e besojnë për këtë arësie se këtë e ngaj. Gajbi, qështja që i thëjmë, që i pithëjmë këtë gjuhën moderne, metafizike, do me thonë ato shka shqivë, që shi besot? Rruga e njohje një sendit janë tri rrugë. Tri rrugë janë për me njohë një sendit. Nëse dëmë filonin me përshku që shansh, duesh me pa. Filoni thot ashtë i gjatë, ashtë i trash, ashtë kështu. Ka pe dibe filan, thot e kam taku dhe e kam pa. Në rejtë, nëse kjo mungon dhe se ki pa, që shki e mundësi me përshku? Thot nëse e shef një shokin e atit në gjajshë. Në kanë thonë se Ahmeti ashtë i Muhammedi. E une e kam taku Ahmetin, kam drejta me përshkujt Muhammed. Këtë pitë në që shpedin të Muhammedin, a i taku jo. Po më kanë thonë se Ahmeti shumë në gjanë ati se bineq janë. E për ata për di dhe ata që shanë para fërsisht. Do me thonë, me taku njak njajshë. Nëse se takon dhe të njën njajshëm, që shë njef një sen që nuk e kipa? Ka thonë me laj. Plajmëron. Filoni thot, filoni a qështu. Këta në tri rrugët e diturit. Që njeri u ka mundësi mu njëftu me diçka. E para, Allah unë e kena pa, jo, nuk e kena pa. E dita, a ka zot qëtër që i njërë, hasha li la, Allah unë arruj. E treta është lajmi. Kusht të lajmi është duhet me qenë i sak. Cilët janë lajme të sakta që njërë në njoftojnë me Allah, përvec se Kurani Kerimi dhe suneti vërtet. Pa këta si e gjdo lajmë që venë Kurani Kerimi dhe sunetin e vërtet, na e besojmë ashtu që shna ka mësu Allah dhe që shna ka mësu pejgamberi sa, mana ton nuk dalë. Na ka thonë Allahu qështu, qashtu e besojnë. Ma të tje nuk bojnë hulumtime me logikën tonë, përshka këse logika jo në shekovizum nja, e dita këto janë metafizike që nuk duke, që na i kena njofë në përmes lajmit, e nuk kena guzim me folë ma shumë, se sa na ka imru, Allahu së përnëta, që ndronë qelë nbi arsht dhe nuk ka nevoj për arsht, kështu ashtë edhe akidja imam Tahawiut në Hanefi, që ka qenë e përshku në imam Tahawiut, kur e përshku në Allahu subhanahu wa taala fol flet për qendrimin e Allahu mbi arsh, thot wa huwa mustawin ala al-arsh wa mustaghni an al-arsh, ka thon Allahu subhanahu wa taala ndron mbi arsh dhe nuk ka nevojë për arsh. Po shërbet. Alijohet ruajtja e mjekrës në mëthevin Hanefi dhe diçka rreth zgjatësisë së mjekrës. Edhe këtu Hanefit janë më tërë se këtë. Edhe pleshtë e din, a keni pa dënjer hoç për para pa megër? Plesti janë i di, pararësije se me dhebin Hanefi, jo pa mekër, jo që i banë, po nëse nuk e ka një grush në mekërën, nuk i pranohet dëshmijën. Nuk pranohet me dëshmu për dishka. Pararësije se si pas me dhebit Hanefi, a i njeri konsiderohet fasik, e fasiki nuk vlenë për të dëshmu. Sa me zgjo, e banivja ka thonë, një grush, a më jo pite una me mojë. Po një grush dhe me thonë që e kap mjeku. Qka të proë, ki drejta me shkurtu. Ki këqëndrimi e Ebu Hanifës dhe me dhebit Hanefi. Ji nuk ban me shkurtu e as me ru. E po njoni thot po, a është njësoj aj që e ru mjekën, se kur aj që e shkurton, nuk ka njësoj. Normal, se edhe haramët janë shkall, me gjitha ta, lusë me Allahus me ta, që Allahut nësë bukuron me meka, ka thonë Aisha radiallahu ta'ala anha, me një rivajt të vërtet, ka thonë lartësuf qo madhnia Allah që i ka zbukuru burrat me mjekra e gratë me flokë. Te na kejtë janë shumëtu, gratë janë shumëtu i ka nek flokë, edhe burrat janë shumëtu kër i ka nek mjekë. Pra ta të këthemu të cilën t'i zbukurën gratë me zgjaqen e flokëve, edhe t'i zbukurën burrat me zgjaqen e mjekër. E njoni, do shta kështu, ka njerë që argumentojë, po mirë dhe hoqë, mjekën shka me zgjaqë, asu ne. Vajib, jo sunet. Kushta sunet? Vajib, mirë po ajë tha sunet. Tha e
Grujen me dash dhe me ngu vajib. E apeshe vajibi para sunet. Më të banë hajgarë me dinin Allah. Se dinin Allah nuk është për hajgarë. Po gja që e mjekësh është vajib i sunet. Që dhe me thonë vajib i sunet? Dhe me thonë e ki obligim me zgjat, a mos ka në Kur'an, po ka në sunet. Parasije se ti me ndonë se gjdo sen që ka në sunet, gjdo sen që ka në sunet, jetë vitë sunet, apo do një argument. Gjallin të në e ki bonsinet. A ban me leon pa babon sinet? Po s'ka orën kur anë sunet? Pse po duhe këtu vajib? Edhe më këndrimi me dhej për të nevi vajib, obligime ki, pa qëtër me bon sinet. Po kjo s'ka orën kur anë marën sunet? Pra ata vajib i sunetit edhe kjo, Allah s'pën atara më mire dip. A në shkolla akides e sharive dhe maturitive prej ehli sunetit? Mas pari duhet me kuptu që ka Elisunë, që pastaj me përtaktu se maturidit e sharita janë Elisunë, jo. Qa do me thonë? Me Ehlisunë vë lëgjema. Qa do me thonë? Ehlisunë vë lëgjema. Ehlisunë vë lëgjema do me thonë ata të cilet e kanë akiden, besimin, mënirën e besuarit Allahut dhe gjdo sen që ka të bojë me dinin, si që e kanë pas për tërë. Ehlisunë do me thonë ata të cilet e kanë akiden, besimin e Ehlisunetit wal Jema që janë dakord, janë të pajtu që të besojnë Allah me cilësit e ati ditën gjikimit çdo sen që ka të bojë me akide, ashtu si që e kanë besu sahabë. E une po të pjesë tash, e sharif dhe maturidit, aja përshkujnë Allah o cilësit si që e kanë shku, përshkujtën sahabë? Jo. Atërë që shka mundësi me qenë Ehlisunë në Jema? Mi po mu sa kuptojët dikush se kërtojmë të s'janë Ehlisunë në Gjema, do me thonë qafira janë. Jo, nuk ashe vërte. Se mos me qonë Ehlisunë në Gjema, nuk do të thotë që do, nuk ashe do e mos edhe nuk e kupton që ashe del pi besimi. Nuk e kupton këtë mënirë. Po Ehlisunë në Gjema, do me thonë, besimin me gjithë elementet me patë që e ka pas për nga meri sa sem shokët e ati dhe pasrat e ati. Që të hinë bëjnë pjesë në fjallin Allahot, fe in amenu bi misli ma amentum bih. Nëse besoj, ashtu si që keni besu ju, kush? Ehlisunë, sahabët. Nëse e kanë besimin si sahabët, janë Ehlisunë vë lëgjema, pastaj, ku që ishtë dallohët të është Ehlisunë dhe gjema, edhe pe ati që sa Ehlisunë dhe gjema. Transmeton Ahmed ibn Ambeli dhe Ali ibn Medin. Ka thonë, ka mundësi di njerës. Ka mundësi di njerës. Me dhonë një fetva, njoni me qenë Ehlisunë, në qetëri musë më konë Ehlisunë. Ka mundësi di njërë. Me dhonë një fetva, njoni me qenë Ehlisunë, qetëri jo. Ka mundësi di njërë. Njoni me thonë ndryshe, qetëri ndryshe më konë Ehlisunë. Qish mëre? Ka thonë shenë. Dhe njoni dhe i thoi, qka thunë këtë cilësi në Allah? Thot thamë qështu. Edhe qetërive, qka thunë për që këtë cilësi? Thot qështu. E pysh mi parin dhe i thoj, pika e more ti që këta që i thove kështu. Po te kam morë në Kur'an dhe sunet dhe sahabët kështu kanë besu. Po ti pika e more, thot valla ma mërë menja se qashtu. Këto të dit nuk janë Ehlisunë në Gjema. I parja, i dit i sa. E kunder dhe, nëse di japi, fetfa ndryshme. Si përshem, Ibni Abasi ka thonë, se pejgamberi sa asem e ka pa Allah në ku ka shku në Miraç. Ibni Abasi ka thonë, se për nga meri sa asem e ka pa Allah në kura ngritë në qirë. Aisha ka thonë, kush thot se për nga meri sallallahu asem e ka pa Allah, ka rrenjë. Fetva ndryshme. A janë Ehlisunë në vë gjema të di? Po. Parasije se e pisë mi të parin, ku e ki morë në kura? Ti ku e ki morë në ditin, thot në kura? Do me thonë gjithë kush, i cili, e mera kide, prej Kur'anit dhe sunet, dhe kuptimit të sahabe a Ehlisunë në gjema, çdo kush i cili se merr akiden prej Kur'anit dhe Sunetit, po e shtin dhe logjikën si bazë apo si parim të kuptimit të akides së Ehlisunetit, ai nuk i ban pjesë në Ehlisunë, mirë po kur thojmë nuk ban pjesë në Ehlisunë, nuk do të më thonë që ka dalë pi besimit Allah subhanahu wa taala më mirë din. Argument për namazin e shpejtë, si për shembull namazi i teravis, a pranohet Allah subhanahu wa taala dhe si është ndarë namazi i teravis, 8 apo 20? Sa i përket pranimit e Allahut, vepra për të pranu të Allahut, duhet i plëtson dikusht. E para, qëtë për Allah. E dita,
qëtë si pasunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. A kena guxim na me thonë se filan të arabia nuk pranohet, nëse nuk e përmbush kushtin që duket. Sinceritetin për Allah, Allah e din. A ti nuk hinë, në atë mesele për atësia se në nuk i dim zemrat, Allah e din. Dita ketë për Allah, edhe si pasunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam, pranohet. Po njoni nëse e shpejton namaz shumë, derisa nuk qetësohet asë një rukët, asë një shtirë namaz. A ka namaz? Ska namaz. Argument, për nga meri sasem të regon, që e transmiton ima muslimu sahiju në ti, ka një njeri ka inë gjami dhe a falë shpejt. Për nga meri sasem që i ka thonë? Irgje fe salli fe inë në kelem të salli. Këta u falu se si fa. Këta u falu se si fa. Për këtë arsije, na i këshillojmë gjithë musliman, që të kemë kujdes dhe mos të marin këtë barë, para Allahu që me afar shpejt taravim. Pse për vëllau për gutër? Më konë në farës, në regullë, zban me zgatë shumë, në farës. A më në taravi që janë na file që me lonë nuk dënosh. Me lonë nuk dënosh. Parasije se nuk ka farës. Me lonë taravi nuk dënosh. Pse për nëzitonë? Thot ka pleqë, në regullë. Plaku ka mundësi mësë me arë më farë. A për një plakë shtimi më në qafë 300 gjemonë? Për këtë asi, duhet më nga, sa i përket sa reqa, si të pyrë se sa i ka falë për nga meri sasem, për nga meri sasem me hadithet vërtete, nuk ka falë ma shumë se 3-3 reqa. 3-3 reqa që e transmiton Ibn Abbas, a si pas Aishës radiallahu të arana, ka thonë se për nga meri sasem nuk ka falë ma shumë se 1-3 reqa, Ramazan ashtë jashtë Ramazan. Nuk ka falë ma shumë se 11. Nëse pyetë se sa i ka falë për nga meri sasem, a nëse pyetë se a banë ma shumë se 11, këtu janë djetarë që janë ndonë di mendime. Disa kanë thonë banë, disa kanë thonë zbanë. Unë e i takoj mendimi se banë ma shumë se 11. Banë mi falë ma shumë se 11. Banë 20, banë 36, banë 14. Sa dush fali argument, transmeton ima muslimi, ka një njeri, transmeton këtë adit Ibn Omer, ka një njeri dhe ka pyetë për nga meri sasem, ka thonë ja Rasul Allah, si të falë më natën? Ka thonë dy nga dy, do me thonë gjdo direqat me dhonë selam. Jo në te, në dhe, pikun kjo, pe ka ka orë kjo dhe. Pra ata pe namazin natës më i preferu, a ka dy. Ka thonë dy nga dy, deri sa nëse frigës se po dërë sa baj, fale një. Do me thonë fale vitri një apo tre, apo do me thonë sa të dushti, me gjitha ta a ban ma shumë se një më treqat ban. Ban. Kur zban? Nëse ti thua. Unë e smuj mi falen, ka da. Unë e fat tjetër i kam mi fal, shpejt se 23 qa. Gjemati nuk tri, në regull, falite. Që të mi fal të jetë ka da? Apo po tu që se se va, pa da gje po të pakohë. Ka 20, ma shumë numrin, apo? Matematik nuk del, apo? Jo, te Allahu së përnë ta, Allahu e ka mot në mozët me ko. Allahu i ka mot në mozët me ko. Allahu ka thonë, ja e ju el muzemmi, po mi lejle illa kalila. Nisfehu, ka thonë, o ti mbulum, që natën falë? Gjisën e natës, s'ka thonë, 15 reqa, po ka thonë gjisën e natës. Shtin gjisë natë, a e ban një reqa, a i ban dhe reqa, a i ban katë, Allahu s'për blejnë me ko. Allahu s'për blejnë me ko. Ti ku tish fabrikë, a të pagun, a i, do me thonë që, kontratën të cilën ti e ban me ata me orë, a i pagun me orë. Allahu për namaz e ka bon kontratën, na file me orë. Allahu e ka bon kontratën me ti me orë. Për këtë asije, fali ma pa, ma ka dalë. Nëse nuk ka mundësi ki, mi falë ka dalë, do me thonë nuk ka, na i thojnë pakoj. Kjo është me preferume, amo nëse dëshiron dhe thotë, populli jo na janë adaptu 20, fali 20. Ka problem, i që fali ka dalë. Fali ka dalë dhe mos dito, para si e se gjemotin e kje në qafë, e nditën e gjikimi delë për Allah, për ta, kejtë kanë më të varë për qafë, pastaj nuk sjellë dobi as molle as e vladi, as kur kush, po Allah së për në tala, do të pyeshe ti, për këtë arsye do me thonë, kja është mendimi im, edhe mendimi i qerve djetarë thanë, kanë thonë, masi për nga meri thami ka falë 11, nuk banë ma shumë se 11, edhe kja është mendimi djetarëve i pranum, kanë argumentet e vetë. Ka disa motra që shamijat i mbështjelin për qafë, kështu që vetëm ko ka t'imbulojnë, a është në regullë dhe të regoni dhe si është në regullë? Nuk është në regullë. Për arsye se mbulesa është adet a ibadet. Që këta duhet me kuptu. Nëse e kuptojmë që këta gjithët problem, do me thonë, mbulesa a është model adet, tradit, apo ibadet? Ajo që e ka kuptu mbulesën si tradit, ajo
për gjithë modelet i ndronë. Për arsye se tradita që ndronë, duhet edhe ajo me ja përshtasë në motit. Kurse ajo që e ka kuptu se mboleza është ibadet, ajo nuk e ndryshon se Allahu nuk ndryshon. Çka do me thonë ibadet? Ibadet do me thonë me bon çdo vepër, veprën apo fjallën të cilën e ban qishe donë Allahu. Kësa e një thonë ibadet? Allahu kur ka unu motër e ndërshme mumbulu. Allahu të ka urnu tije me shpërblej, që ti me li për Allahu shpërblim për këtë mbolesë që e ba. Amo me kusht që nëse e krin mbolesën e mban si të ka urnu, për nga meri së dhe. Pa ata thëmë vej pra për të pranu duhet qëtë për Allah e dita, qëtë si pas sunetit për nga meri së dhe. Ajo mbolesë e cila nuk ka si pas sunetit për nga meri së dhe, nuk ka shë pranu të Allah, për këtë arsijet duhet me pas kujdet se ne me mbolesë afromu të Allah, dhe ne me mbulesë, e bartë me mbulesë, dhe e dorojmë zhegin dhe ndetit, për shkak që Allah u tjetë i knaqër, që të nëmbronë prej zjarëmi të gjenemit, për këtë arsije, gjdo motër, e ndërshme që e mbanë mbulesë, duhet që të mbanë ashtu si qka unu, Allah u dhe në kam supe nga meri së losë. Buragu qka është dhe nga të regon dhe një argument dhe nga të regon për natën e miraqët. Kjo do në ligjerat në vetë, po sa i përket burakit ka një kafsh që ka në hadithet vërtet, që për nga meri thasem ka uthu prej Mekke në Kuts dhe ka lidh burakin afër gjamit, buraki është një kafsh që e kanë përshkujt në përivajet, mëj madh se gomari, mëj ullë se mushka, ka po një shpejt të cilën hapin e ka qitë se e shefësini njëriu, ka qenë një kafsh të cilën Allah s.w.t. ka zbrit, për ta bërë për nga merin të lasen prej një vendi në vend qëtër, edhe me kaqë dhe me thonë, për fundon që shke burakit, për asijete, nuk është një kafsh të cilën Allah e ka zbit ne me madhru, po e ka zbit një mjetë të cilën për nga merin të lasen e ka zbit me bërë prej një vendi në vend qëtër, sa i përket miratit, për nga merin sa më gjitë në natë në qiel, edhe namazi është një obligim i veçan që dalot dhe kejtë obligime, se kejtë obligime që janë bënë në përmes Gjibrilit e sen, vetëm namazi direkt, direkt prej anës të Allah s.w.t. Për këtë arsye dhe me thonë që namazi e ka vlerën edhe më të lartë. Allah s.w.t. në mirë din. Për shkak të kohës ne këtu ndalemi duke lexuar pyetjet, kërkojmë falje për pyetjet që mbetën të palexuara. Allah shpërblet për prezencën. Selamun alejkum.